Ne do ndalemi tani tek BSTV që vjen gjithmonë me oferta në 7:05 dhe më pas në pjesën e fundit të emisionit do të analizojmë situatën politike. Me mua do të jetë analisti Roland Lami. Përshëndetje, si çdo ditë edhe sot jemi në këndin e BSTV-s, jo me një vajzë, por sot jemi me dy vajza nga BSTV-ja. Përshëndetje. Përshëndetje, Cankuela. Mirëmëngjes, dashur, si gjithmonë kënaqësi. Sot na ka ardhur te Maria, sepse produktin që do ekspozojmë sot, Maria e ka provuar më parë dhe ka qenë tepër e kënaqur nga rezultatet e tij, dhe ndaj kemi sjellë sot ta shpjegojmë më së miri çfarë efekti ka Hair Remover Spray. Hair Remover Spray, stilin e pranverës, kemi vuajtur shumë qenkuela me këto depilimet nga dhimbjet, nga irritimet e lëkurës. Ky spray aplikohet në lëkurë 3 deri në 6 minuta, edhe ke këto rezultate. Shiko, kam përdorë edhe unë. Një lëkurë të butë. Lëkura është shumë e butë. Është një ndër çështjet më problematike për sa i përket femrave, por jo vetëm, kryesisht kur vjen edhe stina e pranverës dhe verës, ku duhet të veshin fustane dhe rroba që janë na ekspozojnë akoma më shumë trupin. Dhe veçanta e Hair Remover Spray është sepse përpost pjesës që lën lëkurën tepër të pastër dhe pa qime dhe nuk shkakton irritime në lëkurë absolutisht, e lën tepër të shkëlqyeshme dhe tepër të butë, dhe këtë e mundson sepse është i përbërë nga ekstraktet e aloe verës. Dhe aloe vera, siç e dim, jo vetëm për sa i përket pjesës së depilimit, por edhe në lëkurë apo në maska të ndryshme që ne trajtohemi vazhdimisht, është një ingredient tepër i nevojshëm dhe tepër rezultativ, apo jo? Përbëhet edhe nga vitamina C, edhe shumë vitamina të tjera. Sot ne kemi sjell me një çmim fantastik, si gjithmonë, me një super ofertë. Nëse ju porosisni në këtë moment në 04-431-4367, porosisni një shishe Hair Remover Spray 200 ml, ne ju sjellim dhuratë një tjetër gjithashtu. Pra 200 ml secila shishe vjen në shtëpinë tuaj pas një kosto ekstra. Për vetëm 4.990 lekë, duke kontaktuar në këtë moment, ju përfitoni të dyja bashkë me spatulën, e cila na ndihmon gjithmonë për të hapur në mënyrë të njëtrajtshme gelin. Unë them ta demonstrojmë qenkuela. Po, edhe unë si po pres që ta shikojmë, jo vetëm unë, por jam e sigurt edhe të gjitha zonjat nga shtëpia. Patjetër, po, më lejo të ndihmoj Maria, ta aplikojmë së bashku. Jemi duke demonstruar të gjithë procesin. Pra, mjafton ta sprucojmë. Po. Dhe me ndihmën e spatulës e aplikojmë dhe presim 3 deri në 6 minuta. Kjo ka të bëjë sigurisht dhe nga lëkura e njeriu, sepse jo çdo lëkurë është e njëjtë apo në varësi të çimeve, sepse ka ndalim. Pra duhet ta lëm sa minuta duhet ta lëm? 3 deri në 6 minuta. Pa. Është më se e mjaftueshme, sepse kjo përdoret jo vetëm për femrat tranquila, por edhe për meshkujt gjithashtu. Ndërkohë që ne presim rezultatet e Hair Remover Spray për ta demonstruar live në këtë momente, ndjekim një material që kemi përgatitur se çfarë është konkretisht Hair Remover Spray. Ta ndjekim. Ta pranojmë. Të heqësh qimet e padëshiruara në trup është po aq e dhimbshme sa të shkosh te dentisti. Ne ju prezantojmë Hair Remover System, sprayin e ri revolucionar i cili eliminon të gjitha qimet më shpejt dhe më thjesht se çdo metodë tjetër. Thjesht spruco dhe fshi. Lëkura juaj do të jetë e butë dhe e mëndafsht deri në 6 javë. Qimet që ju sikletosin në krah, thjesht spruconi dhe fshijeni. Mund të eliminoni edhe qimet më të trasha. Nuk do të keni më kur nevoj të përdorni dyllin apo brisku në trup. Është perfekte për krahët, para krahun, sqetullat, gjoksin, pjesën abdominale, zonën e bikinit dhe shumë më tepër. Hair Remover System, ndryshe nga kremrat e mëparshëm që keni përdorur, nuk irritojnë lëkurën tuaj sepse është natyral dhe me një formulë plot me vitamina. Ndaj heq qimet plotësisht deri në rrënjë. Kur përdorni brisk, qimja del më e trash dhe më shpejt. Por fal formulës unike të Hair Remover, qimja hiqet që në rrënjë dhe nuk rritet për javë të tëra. Përbërësi kryesor është aloe vera, e cila bashkohet me vitaminën E. Pjesë përbërëse e formulës magjike është edhe portokalli, që rinon lëkurën tuaj e nuk e lejon plakjen e saj. Zdo të duhet më të merakoseni për qimet e padëshiruara. Ju garantojmë që me Hair Remover System, qimet e padëshiruara do të zhduken për 6 javë. Prisni, nëse telefononi deri në fund të këtij mesazhi promocional, do t'ju dyfishojmë sasinë. Vëmendje. Tani vjen qershia ambitor. Shpejto të bësh porosinë dhe ne do t'ju dyfishojmë ofertën pa ju dyfishuar çmimin. Po, e dëgjuat mirë. Me çmimin e njërës ju merrni 2. Imagjinoni pak, shpëtoni nga qimet për një vit të plot duke bërë vetëm këtë blerje të zgjuar. Mos prisni më gjatë. Ky produkt nuk gjendet në treg. E siguron vetëm duke telefonuar. Për lëkurë sensuale dhe pa qime, ju s'do t'ju nevojitet më të përdorni briskun apo t'i shkulni me dyll. Lehtë dhe shpejt me Hair Remover, duke filluar nga tani.
Ja ku rikthyem sërish në studio për të parë dhe rezultatin e gjelit që aplikuam te Maria. Patjetër, kesi më ndihmo pak. Me një peshir të butë, të lagur paksa, ne e heqim në të tillë mënyrë. Kjo është edhe gjithë procedura që duhet bëjnë gjithë zonja që do ta blejmë dhe ta kenë në shtëpinë tyre gjelin. Unë e di që Maria mund ta urrej këtë pjesë, por unë do ta demonstroj se si i heq hair remover spray, pra, pa acaruar absolutisht lëkurën dhe duke e lënë të shkëlqyeshme nga ekstraktet e aloe verës. Pra, shumë të butë dhe tepër pa irritime, tepër të shkëlqyeshme. Pra, 3 deri në 6 minuta me një peshqir pak të lagur, edhe ky është rezultati. Sot demonstruam të gjithë procedurën se si mund ta përdorin gjelin. Atëherë dhe një herë Casey, do doja shumë që na përmendje ofertën dhe si mund ta kenë gjelin në shtëpinë e tyre. Patjetër që po, duke kontaktuar në 04431436 është numri jonë që mund ta kontaktoni dhe të porosisni hair remover spray. Ju porosisni një tjetër ja u sjellim ne dhuratë. Gjithashtu pas një kosto ekstra në të gjithë Shqipërinë. Përdoret dhe për femra dhe për meshkuj, gjithashtu dhe deri në verë do keni lëkurë të paqime, të pa irrituar, të për të butë dhe sigurisht shumë të pastër. Do jetë një shpëtim për ju dhe për femrat dhe për meshkujt gjithashtu. Do doja shumë të pyesja dhe për ato zonja ose vajza që ka një lëkurë shumë të ndjeshme. Dhe ky është problemi më i madh. Kjo është e veçantë. Absolutisht, Qenkoela nuk ka fare efekte anësore. Për shkak të aloe verës, ndaj e themi që përbërja më e madhe e këtij xheli, e këtij sprite-i, pra, është janë ekstraktet e aloe verës, që nuk e irritojnë absolutisht lëkurën dhe e përdorim dhe për ta kuruar dhe për ta zbutur atë. Pra, mund ta përdorim edhe si një ushqyes për lëkurën njëkohësisht. Kemi një insert tjetër për të ndjekur? Sigurisht, siç dihet gjithmonë ne si BCTV na pëlqen gjithmonë të marrim opinionet e njerëzve që i kanë përdorur më parë produktet tona. Ndjekim një insert, një material të përgatitur nga ata që e kanë përdorur më parë hair remover spray. Unë përdora hair remover system para 5 javësh dhe ende kam lëkurë paqime. Është një mrekulli. Përdora hair remover system në këmbët e mia dhe qimet nuk më dolën për 6 javë. Këmbët janë ende kaq të buta. Qime që ju sikletosi në krah, thjesht spruconi dhe fshijeni. Mund të eliminoni edhe qimet më të trasha. Nuk do të keni më kurrë nevojë të përdorni dyllin apo briskun në trup. E dashuroj hair remover system, jo vetëm sepse është e lehtë për t'u aplikuar. Thjesht sprucon në lëkurë, e fshin dhe qimja është zhdukur. Më pëlqen sepse është fantastike për lëkurën time. E ndjej që e ushqen dhe e lë të butë pasi qimet janë hequr. Spray është i sigurt dhe nuk shkakton situata të pakëndshme. Thjesht e sprucon, e fshin dhe nuk mbetet asnjë qime. Lëkura duket më e bukur dhe ndiheni më mirë nga përbërësit që ka. As qimja nuk del për javë të tëra. E dëgjuat vetë, të gjithë e duan hair remover. Hair remover zëvendëson të gjitha metodat e zakonshme të depilimit. Ndaj, ju kursen kohë dhe para. Hair Remover System është i shpejt dhe i thjesht. S'do të keni asnjë dhimbje dhe efekti zgjat për javë të tëra. Kur unë heq bluzën, kurrizin e kam pa qime dhe kështu kam mbetur që kur e përdora këtë produkt. Funksionon pa dhimbje. Pse të harxhoni kohë? Të shkoni në sallon e bukurie, të shpenzoni shumë para, kur gjithçka mund ta bëni në shtëpinë tuaj me Hair Remover System. Është vërtet e shpejt, e thjesht dhe do të jeni pa asnjë qime për javë të tëra. Mos prisni më gjatë. Kjo ofertë vlen vetëm gjatë këtij promocioni. Sasia është tepër e limituar, ndaj telefononi. Unë përdora Hair Remover System në këmbët e mia dhe qimet nuk më dolën më për 6 javë dhe lëkura është kaq e butë. Hair Remover System është i mrekullueshëm për lëkurën mbi 60 vjeç dhe nuk do të ndjeni as pak dhimbje. Efekti zgjat dhe lëkura do të mbetet e ushqyer me vitamina. Unë përdora Hair Remover para 5 javësh dhe qimet ende s'më kanë dalë në lëkurë. Vëmendje, tani vjen qershia mbitor. Shpejto të bësh porosinë dhe ne do t'ju dyfishojmë ofertën pa ju dyfishuar çmimin. Po, e dëgjuat mirë, me çmimin e njërës ju merrni 2. Imaginoni pak, shpëtoni nga qimet për një vit të plot duke bërë vetëm këtë blerje të zgjuar. Mos prisni më gjatë, ky produkt nuk gjendet në treg, e siguron vetëm duke telefonuar. Ja ku rikthyem sërish në studio pasi ndoqëm edhe opinionet e zonjave që e kishin përdorur gjelin. Pra, hair spray remover, 3 deri në 6 minuta, aplikohet, për 6 javë i thoni qimeve mirë pafshim. Po, për një lëkurë pa dhimbje, për pa irritime dhe tepër të butë të shëndetshme, sigurisht të pastër, mjafton një telefonat në 04431437 dhe me hair remover spray ju keni lëkurë të shkëlqyeshme, të shëndetshme dhe shumë të butë, për në stilin e verës, sigurisht. Le ta përmendim dhe një herë ofertën. Po, 1+1 vjen në shtëpinë tuaj pas një kosto ekstra, 4990 lekë në të gjithë Shqipërinë me një telefonat të vetme apo dhe në rrjetet tona sociale Facebook apo Instagram, BCTV Albania, gjithashtu dhe në faqen tonë të webit, bctv.al. Pra mjafton dëshira, kudo mund të gjeni. 400.000 litra.
Atëherë vajza, unë ju falenderoj shumë që ishit me ne sot në studio dhe sot këtë ofertë fantastike për gjithë zonjat që janë akoma në dilemë. Dhe jo vetëm zonjat. Po, shumë e vërtet. Si të kenë një lëkurë plot shkëlqim dhe të shëndetshme njëkohësisht në stinën e verës. Bashkë miropafshim dhe shihemi herën tjetër. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.